të gjithëve, mirë se keni ardhur në bibliotekë. Hasmërit që të rënditën Tiranën e viteve 1800. Ky është libri për cilin do të flasim me autoren, Rezarta Dilisulën. Rezi, mirë se keni ardhur në bibliotekë. Mirë se ju gjeta Erta dhe kënaqësi shumë e madhe të jem për herë të parë në bibliotekën tënde. Do takojmë, me siguri se do të keni libra të tjerë patjetër. Pa, pa, e ndërkaj, ky është libri i tretë që keni botuar deri tani. E po shoh në media një vëmendje të theksuar mediatike ndaj këtij libri. Dhe po mendoj aty pyes, sipas jush, a është arsye ky elementi i hasmërisë, pra hasmëri, në një vend me njerëz që janë konsideruar gjithnjë të butë, të shtruar? Në fakt i bie që vëmendjen tek të merr pikërisht fjala hasmëri, sepse edhe historia është e bukur e librit, por ajo që i ka futur në gratsk media, kam përshtypjen, është pikërisht fjala. Dhe në fakt gras tamam nuk mund të thuaj, sepse është flitet për hasmëri dhe në Tiranë paskësh pasur hasmëri madje gjakmarrje. Por do flasim. Po, eksakt. Por mbase kjo është gratska kryesore, gratska në thonjza që kanë i ka bërë që të shtohet interesi mbi këtë libër më të fundit timin. Është një libër kurioz edhe titulli është kurioz. Dhe gjithashtu se kurse e the edhe ti e mendonin Tiranën një treftë të qetë, më shumë me qefe, me hare, me gëzim, pa shumë, pa luftra, pa situata të tjera negative. Dhe kjo është nga ato gjëra që duket sikur i ka bërë ata të kthen kokën. Një e papritur që nuk e kishim menduar ndonjëherë. Paska dhe hakmarrje në Tiranë. Rizi, gjithmonë gazetarët bëhen autor pas një kohë të gjatë që punojnë, bëhen autor librash. Tani në këtë vështrimin tim, ndoshta kërkojnë të dalin nga një lloj përmase efemere që ka gazeta. Pra një shkrim në gazetë lind sot dhe vdes sot. Nesër e zë gazeta e radhës, artikulli i radhës, ndërsa libri ka futet në bibliotekë dhe fiton kështu një përmasë përjetësie. Pra në një farë mënyrë gazetarët duan ta kenë edhe këtë përmasën e përjetësisë. Mirë po, secili gazetar zgjedh të shkruaj për ato tema tek të cilat është fokusuar gjatë punës së tij si gazetar. Pra po them, një gazetar politike shkruan libra për politikën, një gazetar sporti shkruan për sportin, për kulturën e kështu me radhë, për të gjitha rubrikat. Ajo çfarë identifikon të tre librat tuaj të deritanishëm janë dy elemente, është historia dhe Tirana. Pra është një segment me këto dy skaje. Brenda këtyre skajeve gjithmonë ju endeni. Pse historia dhe pse Tirana? Duhet të nis që nga libri im i parë, në fakt. Tirana Mania. Aty janë fillesat. Tirana Mania erdhi si pasojë e punës së bërë në Gazetën Shqiptare, ku unë kam ndenjur më shumë se 23 vjet, kam shkuar që e vogël. Dhe shkrimet e mia ishin kryesisht historik, mbanë mend ato dosierët e famshëm që bënim. Unë e kisha të fokusuar temën për Tiranën dhe pastaj u bëra dhe redaktore e faqeve Tiranë. Ju a kërkuan që të merreshit me Tiranën enkas apo zgjodhët? Jo, në fakt nisi që unë të isha një gazetare sociale, me tema sociale. Duke qënë se pjesë, atëre Gazeta Shqiptare unda me disa rubrika, dhe quaj Gazeta Tiranës e Shkodrës, e këtyre qarqeve kryesore të Shqipërisë, unë sigurisht më takon të Tirana, se si gazetare, që, si personaj edhe lindur dhe rritur në Tiranë. Dhe të kësa botoja pa fund për Tiranën, në faqet e gazetës, Lila Plasari, motra Aurel Plasaret, më pati thëmë, pëse si mbledh këto? Janë histori shumë bukra, që do zhduken, ashtu si kur se the dhe ti. Se gazeta nuk ruhet, nuk mblidhe në një libër, po bën gjëra të punë, kjo duhet të mbesi. Dhe aty filloj puna për të nxjerr librin tim të parë. Atë e kisha më të lehtë në një farë mënyre, sepse gjithçka ishte bazuar ke një punë e ribër, dikur në Gazetën Shqiptare. Dhe duke më hypur qef nga libri i parë, thjesht mos fokusohem te historia. Mua në fakt më pëlqen historia. Kam punuar edhe gjatë punës si gazetare me trajtime të çështjeve historike. Kam punuar edhe me Fatos Baxhakun si asistente për historinë e Shqipërisë, që ai e la në mes fatkeqësisht. Dhe kjo më bëri të nxitesha të kërmoja më shumë
për të gjetur dokumente për histori. Kjo rubrik që ka zgjatur e fokusuar te Tirana dhe historia e saj, te ngjarjet, te njerëzit, te personazhet, është një rubrik me dokumente arkivash apo kishte aty edhe intervista me persona që kishin ngjarje të veta personale për të rrëfyer. Në fakt, duke i referuar librit Hakmarrja në Tiranën e 1800-s, është i bazuar vetëm në dokumente osmane. Jo, dhe në përgjithësi, flas në përgjithësi për punën tuaj. Për punën time. Patjetër që është e bazuar edhe në diskutime me personazhe të tjerë, sepse unë kam kërkuar të kontaktoj me të dy familjet, edhe Toptansit dhe Jellot, për të kuptuar se si funksionon të edhe si funksionon historia. Pra keni kontaktuar me pasarësit e atyre që dikur ishë me gjahëmari. Po. A janë tani ata? Kanë një kruk? Është një lojnë ndarje me disë familjeve? Besoj se tani është do gjë e zauruar dheri vite për para, dheri 60 vjetë, 50 vjetë për para, nuk ka pasur në mardhënje mes dy familjeve, nuk ka pasur akmarje, po s'ka pasur asë në mërdhënje. Me gjitha të, sot, Jellot ishin të Toptansit, ku më bëra promovimin e librit, nuk shihet më. Është një historie konsumuar. Dhe nuk ka kuptim në fakt që të mbarë. Në mëria të zgjas ka shumë. Mirë, do t'ju pyes prap pak më vonë, për këtë po duat të rritani par hyrë endet e asëmërit në përgjisi për të folur, në përgjisi për punën e një gazetari në arkiv. Më duket shumë interesante arkiva, nuk kam punuar ndonjëherë me arkivat, por mendoj që është interesante për një lloj misteri që përmban. Pra ti shkon atje me një qëllim të caktuar për të zbuluar detaje të caktuara të një ngjarje, të një historie. Dhe aty zbulon diçka krejt të papritur që nuk e ke imagjinuar, të befason që mund ta lësh mënjan për një libër tjetër. Si punohet në fakt në arkiv? A ka kështu historisht? Me lexove komplete të që bëjë. Në fakt, është shumë interesante punën e arkive, se ti hynë, sidomos në këto arkive të osmane, ti smërvesh asë një gjithë dhe të duhet. Atje, në Stamboll. Atje, po kam punuar dhe këtu në arkiv, për të humultuar, për të gjetur diçka më shumë për librin që sa pashkrove. Dhe është të bukur, sepse ti shkon dhe ke vetëm një titull, ke vetëm një indicia. Dhe unë punoj me fjalë kyçe zakonisht që është Tirana. Ti gërmon, po flasim për arkivat e Stambollit, i merë këto dokumente, ata ti apin, dhe ti duhet i përkthesh. Dhe ka disë shumë dokumente që ti dhys të vlejmë për asgjë, sepse janë... Nuk të vlejmë për qëllimin, profesor. Për qëllimin. Po edhe për asgjë, fundja. Është një gjë që Tirana përmendet thjesht si një emër diku në një copë letre zyrtare. Dhe ti atë nuk e përdorë. Me gjitha të duke kontroluar për titujt, ti kryon një denë radhës për librin e arshëm. Pikërisht këshu më ndodhe, me si bëra librin qëfar ka qënë Tirana, bazuar në dokumente osmane, edhe kur bëra këtë librin, bazuar në dokumente osmane, prap do bëj një libër tjetër. Pra ka mbetur diçka akoma, që po pret radhën? Jo, ka, ishte një zbulim, është ajo që te ti... që ti zbulon tituj të ri të cilët të ngacmojnë instiktin, dhe thua një temë këshu do ishte mjaftë interesante. Pse mos e gjuaj këtë, pse mos e bëj këtë gjë të gjëmoj? Po mirë, hasmërit, pra dokumenta që dëshmojnë hasmërit, konfliktet, letrat që qojsh në Stamboll, për gjithë që virin nga Stambolli, mund t'ishin fare mirë pjesë e librit që farë është Tirana? Një kapitull i saj, ju vendosët të shkopusni për t'i dhënë vëmëndjen e merituar e nga s'kësa i gjëje? Exact. Aty kishte në librin qëfar ka qënë Tirana, kishte një mori dokumenta që ishe nga fushat ndryshme tjetër, sociale, juridike, ekonomike, dhe po të fute pjesë, po të ishte pjesë, gjithë vëmëndja do shkarkohe dhe do shpërndahe. Rizi, qëfar ka qënë Tirana? Tirana ka qënë një qytet që ka qënë shumë pasur, që jeton të në harmonie shumë të mirë, popullin me njëri tjetrin, përveç se u zbulua kjo hasmërit që e tronditën disa herë. Kjo është përjashtimi që përforson regullin në fund të fundit. Ka qënë shumë e pasur, me njërës të shkolluar,
me njerëz që kanë që investimet kryesore që bunin jeti, bunin për të shkolluar fëmijët. Të ndalojmë pak këtu, sepse më duket, më ka bërë shumë përshtypje, nuk e di, nuk e mbaj mend mirë nëse e kam lexuar tek çfarë është Tirana apo në ndonjë libër tjetër, po tek e fundit është një fakt që e kam lexuar diku. Përpjekjet e Tiranësve për të hapur shkolla shqipe në një moment kur kjo ishte e pamundur. Ata ishin të gatshëm të paguanin vetë nga xhepi i tyre mësuesin, librat e gjithçka dhe madje edhe shtëpinë e gjenin diku pra njëri prej tyre e ofronte. E ke lexuar te libri çfarë ka qenë Tirana? Kjo është dokumentuar për nismën e Tiranësve, të cilët mblidhnin para për të ndërtuar institucione shkollore. Dhe kanë qenë shumë nisma të tilla edhe për të ndërtuar ura, për të ndërtuar vepra infrastrukturore. Investonin vetë. Po, investonin vetë për të pasur... Dhe çfarë avantazhe i krijonte qeveria të hershme? Atëre nuk krijonte qeveria avantazhe, po ato duke mos pritur qeverinë që të prisë. Okay. Pra nuk se i ulte taksa, diku kam lexuar për shembull që për lëndën ndryshore nuk duhet të paguanin. I bëni një lloj ulje takse, po ndërkohë nuk investonin asgjë në shkollë. Ato investime merrnin përsipër vetë ata me fondet e veta. Dhe kjo është një veçori që kanë qenë shumë arsimdashës. Dhe në vitet 1850-1930 ka qindra Tiranës të arsimuar në universitetet më të mira të Europës, deri në Londër. E kam pas shumë të shtrenjtë këtë çështje në arsimet. Dhe kjo duhet më u thënë se gjithmonë Tirana nuk ka dalë në i herë si qytet arsimdashës. Nuk është veçuar si qytet arsimdashës. Në fakt, sigurisht që ka dhe kjo për mas, pa tjetër. Thatë pak më parë që, po e ndë pa hyrë tek asmërit, prapë do flasim në përgjithësi. Thatë pak më parë që jeni referuar edhe pra keni kontaktuar dhe me familjet që janë në asmërin themelore në këtë libër, me toptanë dhe me jellët. Me pasarësit atyre që, ku shkruhen për një kohë, për një të shkuar që është e afër, të themi para 20 vjetësh, para 50 vjetësh. Ato dokumentet që gjenë në arkiva mund të pasurohen me biseda të drejtë për drejta, me intervista me dëshmitar, dhe ato e bëjnë më jetësore rëfimin, e bëjnë më të gjallë rëfimin, po ku t'i gjesh dëshmitarët e viteve 800, nuk mund është t'i kesh. A hynë në mes në këto moment historianët, a komunikoni ju me historianët, për këto, thjesht të qoftë për të konsultuar në fund, për të qartësuar për vete në fund. Pa tjetër që është e rëndësishme konsultime me historianët. Në fakt, jo më larkë se dje, me që më bërë këtë pyetje, më erdi një trashëgimtar e familjes Jella, të cilin unë se kisha takuar. Ai jeton të në Tirani, shë më origjin nga Dibra, se një pjesë e familjes Jella kanë jetuar në Dibër, dhe më shkruaj ti në rrjetet sociale, ta duhet të takoj, erdhëm të takoj, edhe po më jepte informacion mbi familjen Jella. Edhe pse s'jemi takuar ne më parë? Në fakt nuk ishim takuar, sepse ai s'kishte qenë në Shqipëri, edhe pse e kishin lajmëruar këtë familje Jella që unë po bëja një libër, ai nuk ishte mundur të komunikonte. Megjithatë, në të tillë libra historik, ku flitet vetëm për dy familje. Nuk kam dashur të përfshi gjendjet emocionale ose historinë që njohin njëra pal apo njëra pal tjetër si pas tregimeve të parëve të tyre. Jam munduar të shpang për të mbajtur një lloj neutraliteti, i cili është nevojshëm kur bëhet fjalë për temë të tillë, që është shakmarrja. Se një palë do thotë që ata në sulmua, ne bëm këtu. Palë tjetër do thotë, po ne u vrem të parët në Tiranë. Dhe për të mos i hyrë një hapje konflikti, rëndezje konflikti, vendosa edhe pas konsultimeve me historian, të mbaj ata anën time të qartë, që është vetëm ana dokumentare. Dokumenti flet vetë. Dhe pa u ngatruar në këto, ose pa ndezur situatat të tjera që mund të mos ishin të pëlqyeshme kur lexoheshin. Tani po mendoj, tani u bëra kureshtare, mos ndoshta ka pasur reagime nga pasarësit e jellave dhe të toptanëve pas këtij libri, pra kanë dëshmuar në një moment pak kënaqësie.
Jo, pa kënaqësinë ndaj librit jo, por kishin disa zbuluan disa gjëra që nuk e dinin as vetë. Siç ishte vrasja e Beqir Jellës, që ato ishin të paqartë se si kishte ndodhur, si nuk bënin lidhjen e zinxhirit genetik të familjes tyre. Edhe kishin dhe informacione të tjera shtesë mbi këtë gjakmarrje, por të treguara nga gojdhëna dhe të ndryshuara nga koha, sepse koha ndryshon gjërat, rrëfimet gojë më gojë ndryshojnë gjithmonë. Un, me thënë të drejtën, në këtë lloj rastesh thash mundohem të shmang pjesën emocionale të dhe të merrem vetëm me dokumenta. Ky është një libër dokumentar që ti e hap, e kontrollon, e gjen. Një për shembull nga diskutimet që patëm, ishte prejardha e familjes Jella. Në dokumente aty del që është nga mati. Ato thonë jemi nga Dibra. Kjo mund t'ishte një çështje. E dinë më mirë, besoj. Mund t'ishte një çështje që edhe mund t'ishte futur si diskutim në libër, sepse nuk prek fisin tjetër e kështu, por e kisha, unë jam referuar, thash, e kisha të vendosur atë që Rizi, basë kur të ribotohet, për bëj disa ndryshimet. Rizi, a mendoni se kjo argument është shteruar me këto dokumente, pra gjithçka dokument që ekziston si dokument ju e keni gjetur, apo ndoshta mund të ketë mbetur diku? Unë, ju vetë nuk keni lënë, pra me DNA të plot, ju nuk keni lënë asgjë jashtë. Me DNA të plot, unë s'kam lënë asgjë jashtë, sepse nga titull që mora në arkivin e Stambollit, nuk gjeta vijim më të kësaj çështje, ose dokumenta shtes, kërkove edhe këtu në bibliotekë, në arkivin e shtetit, nuk gjeta, kërkove edhe në përlibret të tjerë, të shkruar nga historian, nuk gjeta, në fakt, është një histori që është e panjohur. Kjo është edhe ai thelbi. Pra është një histori që dhe historianët nuk e kanë përmendur në librat e tyre. E kanë përmendur vetëm me një fjalë, por nuk kanë pasur dokumenta për të hyrë kësaj gjëje. Hasmëri që tronditon në Tiranën, e thash është ka të elementin nga cmos, pra fjallën hasmëri. Në mes, ama brënda bëhet fjallë për gjakmarrje. Ju përdor një fjallën gjakmarrje. Brënda, libri fillon kështu. Gjakmarrja në qytetin e Tiranës ishte një fenomen i rrallë, aq sa rastet numëroheshin me gishta dhe e mbyllni. 25% e burrave nga fiset e popullatës së Veriut vriteshin nga gjakmarrja, ndërsa fiset e caktuara kanë pasur edhe 40% humbje nga gjakmarrja. Pra, një situatë, pra në dy anët e kundërta të një situatë, gjakmarrja ka qenë një fenomen i jashtëzakonshëm në Shqipëri, kryesisht në Shqipërinë e Veriut, në Tiranë nuk pas kësh e ekzistuar. Sigurisht që ky nuk është objekti i studimit tuaj, megjithatë, a keni një përgjigje se pse në Tiranë hakmarrja ose gjakmarrja nuk pas kësh e ekzistuar masivisht? Kam kuptuar diçka nga humultimet e mia. Ka shumë fisë që janë vrarë nga toptanët. Ka disa të vrarë gjatë... Nga fisët të tjera, jo nga jellët? Jo, jo. Jo nga jellët. Nga jellët ishte tipike gjakmarrje. Se më vrave të vrave. Ta këteva kusurin. Kurse toptanësit kanë vrarë edhe burra nga fisët të tjera, të Tiranës atyre viteve. Por askush nuk ka guxuar të marrë hak. Dhe kjo është arsyeja pse nuk quhet gjakmarrje, pse nuk quhen rastet e tjera gjakmarrje, se kam pas me Monik, kam pas dhe me familje të tjera, toptansit, ngacmime, zënka, deri vrasje, por nuk e kanë kthyer. Jellat kanë qenë të parët ato që u treguan më të mbrazëm dasëm një nga vlezërit e toptansëve, kështu që. Pra gjithsesi një gjakmarrje e pa rregulluar me kanun, pra nuk është se mbështeteshin disa rregulla po themi ose kode të përcaktuara, po ishte thjesht ndodhnin. Nuk ishte gjakmarrje e rregulluar me kanun, sepse derisa kanuni e ka do të marrësh gjakun, po e fali pushka, ty të fal, ka një së rregullash, nuk vritet edhe ai që të ka vra vllain, nuk vritet në shpitate nëse ty si mik. Janë disa rregulla që në Tiranë nuk kanë ekzistuar. Dhe kam përshtypjen e krijimit të një pauze her pas here mes fisëve
dhe pastaj një rindezje e gjaqeve mes tyre. Pra bëhet fjalë për një periudhë 200 vjeçare apo 100 vjeçare? Gati 170 vjeç mes dhe janë që nga fillesa me bargjinë deri te mbarimi. Dhe janë në mes 6 vrasje apo jo? 6 vrasje që janë minimale për 170 vjet. Ndërkohë që jo pa qëllim kam vënë shifrat e burkarit nga marr nga një libër shqiptarët, Shqipëria dhe shqiptarët, për të kuptuar që në veri ishin 25% burrave të një fisi, shueshin. Po, veriu ka qenë identifikuar thellësisht nga kanoni, domethënë, por që gjithsesi me rregullat e veta. Për mundet bargjinët, pra janë tre familje në Asmëri, janë bargjinët, toptanët dhe jellët. Fillon midis bargjinëve dhe toptanëve. Në thelë bësh pushteti, pra arsye është pushteti, kujt i takon pushteti, kështu kanë filluar dhe kështu kanë vazhduar. Mirë po ndryshon, pra ky konflikti midis toptanëve dhe bargjinëve shndrohet dhe bëhet midis toptanëve dhe jellave. Shkruani në libër. Duket se miqësia midis fisit jella dhe bargjini solli fillimin e një armiqësie mes jellave dhe toptanasve, ndërsa këta të fundit ishin armiq të përbetuar të bargjinëve. Si nisi konkretisht armiqësia jellë toptani ose si u delegua? Pse në fund të fundit u delegua te jellët, ndërkohë që bargjinët kishin dhe miq të tjerë që mund të bëhesh në armiq të toptanëve? Në fakt, toptanësit sulmuan të gjithë miqtë e bargjinëve. Thashë, jellët ishin me sa duket më trime. Më ta, okay, që ja kthyen kundër përgjigje. Sepse ato bargjini u tërhosh, dhe Asmëria vazhdoi me jellën. U tërhoq pse? Sepse s'kishte më burra? Nuk ishin u treguan më insistues toptanët. Pastaj lindja e katër vajzave, mungesa e burrave, solli që drejtues të bëheshin ato që kishin më shumë burra, që ishin toptanët. Pra automatikisht pushteti i bargjinëve ra, fuqia e ra. Edhe toptanësit nuk arronin vrasjen e dy nga të parve të toptanësve të vrarë, që u vranë Tiranë dhe shtëpia e bargjinëve, ku me sa duket pjesë kanë qënë edhe pjesëtarë të asaj mbledhje, mund kanë qënë edhe fiset të tjera, me styre dhe jelëve. Dhe aty pikërisht filloj kjo armisi që zjati 90 vjetë. Nëse mes bargjinëve dhe toptanësve ka zjatur 70 vjetë kjo luft gjaqesh, mes bergjimve dhe jelve ka zjatur 90 vjetë. Mes toptanve dhe jelve? Po, toptanve dhe jelve. Ka zjatur 90 vjetë më shumë akoma. Qëfar e bëri që të mbaron të mbyllë, qëfar e mbyllë për fundin mishtë, sepse me sa di unë, këta erë pasere, si tuash i kanë qetsuar ujrat, po pasaj e rindezur prapë gjakmarit. Kam përshtypjen se kanë luajtur rol kryesor dy personazhe të dy familjeve kryesore, siç ishte Esat Pasha Toptani dhe Recep Jella, kryetari bashkisë. Ata nuk donin, me sa duket, të vazhdonin luftën mes tyre. Ishin vitet 1900. Ata nuk donin të vazhdonin luftën me armë, sepse lufta midis tyre. Po, luftën me armë. Me sa duket edhe në vitet e para të 1900-s i ra fuqia armës dhe filloi fuqia fjalës. Po dhe qëllimet ishin të tjera, atëherë ishte qëllimi Shqipëria, kombi shteti. Ishte fikse edhe qëllime të tjera dhe me sa duket mos përzierja e të rimve të dy fisëve në gjaqëm, solli dhe një paqe mes tyre, paqe thjesht kundra pushkës, po paqe kundra mos pëlqimit dhe luftës tjetër që ishte lufta politike, prapo në mënyrë tjetër. Kur ju pyet a lidhur me hasmëri të tjera, me gjakmarrje, që ose me mungesën e gjakmarrjes në Tiranë, ju prapse prapë ju referuat toptanëve. Pra thatë që toptanët kanë vrarë jellët, kanë qenë në konflikt me jellët, kanë qenë në konflikt me bargjinët, kanë qenë në konflikt edhe me familjet të tjera, por nuk më thatë që familjet të tjera, qoftë dhe familjet të mëdha, midis tyre kishin konflikte hasmërira, inate, pra në mos vrasje. A kishte mërira në Tiranë? Po kam përshtypjen se në çdo qytet tjetër duhet ketë edhe mëri, po dominimi i toptanëve me sa duket si kalon kohë tiranësve të meren me fiset, me njëri tjetëri, me fisen shikë më të vogla.
janë merë më shumë me top dancit, sepse ata dominonin dhe nuk i lenin. Kam përshtypje nuk, kjo është me përshtypje të krijuara nga ato që kam lexuar. Nuk kam gjetur detajet të gjakmarrjes, kam hapur gjithë regjistrat që ishin në arkivin edhe këtu qendror të shtetit, nuk gjeta as në familje tjera gjakmarrje. Jo më kot në fakt Tiranësit, quhen njerëz të butë. Eksakt. Kjo është një ngarkesë. Po pushteti është gjithë pushteti pak e deformon njeriu, e ndryshon edhe mund të bëhet edhe Tiranësit mund të jenë njerëz butë, po kanë qenë edhe trimë. Një nga gjërat që të bën përshtypje, po mund ta kaloj pak po. Në sajtë të dokumenteve, Tirana, për shembull, është qyteti vetëm në Shqipëri që ka pasur barrikada në mbrojtjen e qytetit. Që quhet edhe sot rruga barrikadave. Asnjë qytet tjetër në Shqipëri nuk ka vënë barrikada për të mbrojtur qytetin e tyre. Dhe këtë e kam zbuluar në një nga dokumente dhe e kam konsultuar edhe me Nevila Nikon, që është e veçantë kjo gjë. Plus që edhe për pavarësinë e vendit, kanë qenë Tiranësit ato që shpallën parët pavarësinë e Tiranës, derisa shkuan pastaj në pavarësinë e gjithë Shqipërisë. Dhe ka pasur përfaqësues të Tiranës në aktin të themelëtar të pavarësisë. Rezi, kjo mënyra kaq emocionale kur flisni për Tiranën dhe për Tiranësit, lidhet me këtë angazhimin profesional, me kërkimet që ju ka kryer binë të caktuara, apo është një gjë emocionale brenda, do të thënë që jam Tiranëse dhe i dua Tiranësit? Janë të dyja, po më shumë është kjo e para, e dyta që më udheq. Është një emocion i madh, është një histori e patreguar, janë rënoja pafund arkeologjike poshtë kombëve ku ne rrim dhe nuk janë të zbuluara, nuk janë të nxjerrë në pa. Dhe emocioni i të munguarit të kësaj gjoje më bën mua të gërmoj dhe të nxjerr copëzat vogla historia. Rizë, do bëjmë ndërprerje shkurtër publicitare. Të dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, po flasim për librin Hasmërit që tronditën Tiranën e 1800-s me autoren, po flasim Rizi Delisulën. Rizi, është luftë për pushtet, pra në qëndër, në bosh të kësaj Hasmërie është lufta për pushtet. A ishë në fakt ata vrasësit, pra ata që shkrepnin armët, ata njerëzit e pushtetit apo të tjerët? Në një letër që Valiu i Shkodrës i dërgon Tahir Pashës, shkruan: Gjakmarrja midis jellave të Tiranës dhe toptanasve është çështje e vjetër. Megjithëse para 3 vjetësh çështja mendoi se ishte zgjidhur me pajtimin mes dy palëve, një ditë pasi Gani Beu pati ardhur në Tiranë me leje nga Stambolli, njerëzit e Fuat Beut patën kuzuar të gjuajnë me revolte kundër Ali Agajellës. Pra, njerëzit e Fuat Beu dhe jo Fuat Beu. Pra, kush e shkrepte armën? Toptanët apo si thosh ndimësit e tyre, pasuesit e tyre? Në fakt, ky është vetëm rast që armën e kanë shkruar shërbëtorët. Dhe jo ato eksponentët kryesor të dy fisëve. Se lufta ishte drejt për drejt midis kokave. Lufta ishte drejt për drejt dhe hiqeshin qafe kokat. Ky Ali Agajella ishte një ndër kokat, por në fakt nuk ka lidhje me ardhjën e Gani Beut. Edhe pse Bariu Shkodrës shkruan, nuk ka lidhje. Gani Beu dhe sa toptane përjashtohen nga marrja pjesë në këtë atentat. Nuk kanë qenë ato dhe fatmirësisht aty të gjuajtën 10 herë dhe asnjë plumb s'mor. Ngeli vrasjen tentativ dhe me ato është mbyllur vrasja, kjo gjakmarrje mes dy fisëve. Pas plagosjen, po tentativën për të vrarë Aliago. Gjithmonë kanë qenë eksponentët. Ky është vetëm rast që shërbëtorët janë akuzuar për atentat ndaj jellëve. Bazuar në dokumentet osmane të gjetura në arkivën e Stambollit, e sqaroni qysh në kopertinë dhe keni shkuar vetë dhe keni bërë kërkime atje. Dokumentet që ka libri janë faksimile, por janë edhe
tekstet e përkthyera të gjitha letrave që janë dërguar në Stamboll nga Shqipëria, nga njerëzit këtu, dhe përgjigjet që kanë ardhur prandaj. Me sa duket, Stambolli qenë kësh përfshirë, porta e lartë, qenë kësh përfshirë. Cili ishte ndikimi i Stambollit? Çfarë sillen si rezultat këto ndërhyrje? Dënime, ndëshkime, burgosje, apo asgjë? Në fakt, jo pa qëllim, unë kam përdorë fjallën dhe tronditje në titull, sepse lufta mes fiseve, gjakmarja mes këtyre fiseve, sol dhe një rënje të ekonomisë vëndese. Dhe presupozohet që në të qiste ekonomi, Qëfar ndodhi? Kur vinin toptansit në Tiranë për të sulmuar, pleçkistim, mernin pengje, mbylleshin dyqane, mbylle pazare vjetër. Dhe kjo zgjaste për një periudhë të gjatë? Dhe kjo zgjaste për 3-4 ditë, 10 ditë, sa ishte ky sulm. Mbaron të ky sulm, arritën deri aty sa burrat e Tiranës, gratë dhe fëmijët, nga frika se mund do të ndodhte e papritur, i çonin jashtë Tiranë. I çonin në përreth, periferire, që të ishin më të sigurt nga sulmet që ndodheshin. Këtu mund tjetë sënuar Stambolli, sepse mbledhja taksave nuk ishë në mënyrë të drejtë. Toptansit nuk parapaguan në taksa në ato vite. Dhe ato donin që të kryoj edhe stabiliteti, do më thënë, stabiliteti Tiranës varte dhe stabilitetin e tyre ekonomik. Më shumë luftra këtu, më pak taksa atje. Dhe ata ndërhyn disa herë me pushtetin që kishin, drejt për drejt edhe sultani, për të falur, për të pajtuar këto dy fisa. Pra për të pajtuar, jo për t'i ndëshkuar. Jo, për t'i ndëshkuar, a i kërkoj dhe nëzori një amendement për internimin e dy fisave në dy skajet jugore dhe veriore të Shqipërisë, dy skajet ekstreme. Por duke qënë se kishin këto dy familje, kishin dhe influencët e veta në Stambol, sultani e falje këtë internimin e tyre dhe i dha të drejtën për t'u pajtuar. Por pajtime zgjasin vetëm pak vite, sa harrojë kjo çështje dhe ringjallë sërish. Dhe fillon dhe gjithçka nga e para. Konflikti toptani i Ella, si shkruan në libër, është mbyllur në vitin 1891. Pra, si që thatë, tentohej një pajtim, bëhej një pajtim, dhe pastaj rifillonte konflikti nga e para. Diktatura sigurisht që e bëri të pamundur vazhdimin e konfliktit. Sepse në fund të fundit u hoqi pushtetin këtyre familjeve të mëdhaje, kur s'ke pushtet, s'mund të luftosh më, nuk mund të kërkosh me dhunë pra pushtetin e një kushtet të tila, si që diktatura. Po unë duhet të rrim pak të kjo periuda para diktaturës, fillimi i shekullit të 20, për mënyrën se si zhvilloheshin konfliktet, ose se si mund t'i përshkruajmë mërit midis toptanve dhe jellave. Tashmë jo me pushk, po në mënyrat të ndryshme, ndërkohë që Recep Jella thati ishte prefekt në Durrës. Prefekt i Durrësit, ndërkohë që Esat Pasha kryeson të kërë ngritet në Shqipërinë e mesme, a i edhe në ditarin e vetë personal të shkruen të negativisht për Esat Pashën, nuk e soporton të dot, edhe kur bënd të raportime, prapë e quen të si një kontingent jo të duhur të shoqërisë shqiptare që shkakton të gjithmonë kaos, rëmuja, kërë ngritje të cilat nuk e shërbenin Shqipërisë atyre viteve. Me gjitha të edhe kjo luftë me styre zjati pak, se me vrasin e Esat Pasha toptanit, mbarojt, që të... Pra, nuk është se kishte, pra nuk është se i bënin pengesa njëri tjetrit, pra Recep Jella nuk kisha në dorë gjithsesi për t'i bërë diçka që nuk shkonte, për t'a penguar. Drejt për drejt, jo. Por, ankoj për të edhe. Mënyra indirekte për të ndaluar atë, ose për t'a shfaqur atë në mënyrën jo të duhur. Tani do ta kalojmë këtë libër, sepse dua që të flasim pak edhe për librat
e tjerë që ju keni shkruar, e thamë që ka filluar me Tirana Mania dhe ka vazhduar me çfarë është Tirana. Tek Tirana Mania në Mosgaboj, përshkruan histori njerëzish, banorësh të kohëve të ndryshme, rrugicash, vendesh, dhe jam kurioztare të di ndonjë histori konkrete që qëndron kështu si Margaritar i vogël në atë libër. A janë historitë e njerëzve, e familjeve të mëdha, e njerëzve të pushtetshëm, apo njerëz të zakonshëm? Aty janë historitë e njerëzve të thjeshtë. Për shembull, dy nga personazhet që po veçoj tani është Ceni Lakut. Këtë Ceni Lakut gjithë ne kemi shkuar. Është ai që të Ceni Lakut është një tiranës që ka qenë doktori 500.000 pacientëve nga gjithë Shqipëria. Ai jetonte, ju e keni takuar vetë? Unë kam takuar se kam nxjerr kavilën. Edhe Ceni Lakut më ka vënë atëherë te shtëpia e vjetër. Në Jaki. Në më ka vënë Jaki. Dhe ka qenë e tmerrshme ajo dhimbje edhe mbaj mend si sot e përfytyroj. Po ka qenë një mjek autodidakt, ortoped, dhe ka pasur mbi 500.000 njerëz që kanë ardhur nga gjithë Shqipëria për t'u vizituar dhe për t'i vënë këmbët dhe duart në vendin e dur. Si e përshkruante ai jetën e vet në diktaturë? Në fund të fundit, ai ishte një mjek alternativ, një mjek popullor që punonte si thosh pa leje, e linin. Atë e linin sepse ishte në interes edhe të regjimit atëherë, pra nuk e ngacmonin që ta linin sepse zgjidhte punë më shumë se mjekët të tjerë të vërtet. Dhe ishte, e kishte mësuar që për zvogli atë zanat, dhe ishte shumë i talentuar në atë që bënte. Dhe madje ka pasur, nuk më kujtohet, një nga personazhet e regjimit komunist, atëherë ka shkuar vetë ky në kohën e komunizmit dhe ka ndrequr një nga këto duar o këmbë, nuk e kam të fiksuar për momentin. Një personazh tjetër interesant ka qenë Bimi, furxhiu i fundit i kryeqytetit. Këtë Selvia? Bimi te Selvia. Bimi te Selvia. Personazh shumë interesant me qeleshën kop. Rrinte akoma pishte ato tavat e baklava, këto tavat me mish, me patate, me gjela, me pulla. Pa tjetër, po, ishe shumë e pinte dhe cigare, kështu edhe buni mua e bet. Ca personajët të thjeshta që i kanë umbër zënat qinë. Dhe tani ka ndalë zënat e treja. Tani po mendoj që sigurisht një furxhi në lagje nuk ka më kuptim, sepse ne kemi gjithë furë elektrike në shtëpi. Po i bën të mira? Pa tjetër, po sigurisht. Pa tjetër, është diferencë shumë e madhe. Me gjitha të, tani është komoditeti. Po më përpara, ne kishim vetëm këto furat me dru që funksiononin vetëm në dimër. Në dimër e kishim ku ta pishnim tavën, në verë e qonim të furxhiu i lagjes. Qërë ndodhë me këta, me furxhinjt në dimër, ku njerëzit i kishin vetë furat në shtëpi? Jo, kishte punë edhe në dimër atëherë, se pishnin bukën, pishnin tave me porosi, bënin. Kishin punë gjatë gjithë vitit, sigurisht, jo, aqë të zakonshme, aqë të shpeshte, po kishin. Dhe nuk ankoheshin. Ankesa e vetme e atit ishte që ishte furxhiu i fundit i Tiranës. Dhe e pas i shuarje, dhe në bas asajt interviste, a jetoj dhe pak dhe u shua dhe vetë. Bashk me punën dhe bashk me dyqanin, që u shduk për gjithmanë. U shduk për gjithmanë. Po të kënjë të liber, të Tirana Mahnia, flisni dhe për mes imazheve. Pra, ty ka foto të dikurshme, që na te të regojnë se si ka qënë koha, se si ka qënë Tirana atëherë, dhe sot është komplet një gjithi të kriti ndryshuar, do me thënë. Po kjo është një element nostalgjik, pra kure shikon Tiranë e dikurshme, kujton dhe vetën të në të vogël. Si, ku i keni gjetur këto fotografi? Për fotot janë bazuar kryesisht në librin e Osman Myderizit, Tirana 1937, është një botim shumë interesant që unë e kam të fotokopiuar, dhe jam munduar shumë për të sjellë cilësinë atyre foto. Libri është i 1937, është botuar në atë kohë? Është botuar në atë kohë, por unë e kam të fotokopiuar. Interesante, po fotografët cilët janë? Ishin shqiptarët, apo ishin të huaj kushtarë? Jo, edhe shqiptarë, vëndet.
Për shembull, fotokume ka qindra mijëra foto të Tiranës. Foto të pasbuluara. Jo, kanë qenë fotograf vendas. Ka fotograf me emër Tirana, ka qenë një kosovar këtu te ishkena me partizane. Pastaj ka pas kartoleri, siç e ka pas Buron Kaceli, vëllezrit Kaceli. Ka. Janë këto familja Reli që kanë kontribuar në përmirësimin viziv të Tiranës, në ruajtjen e Tiranës vizive atëherë. Dhe unë pata vështirësi me këto foto, sepse ishin qik të imaginoje. Cilësisht. Foto të skanove, po nuk ishe në e cilësi shumë e mirë. Me gjitha të, kjo krahasime me sot, u përpoqja që t'i veja në të njëtin këndë. Ku e kishe bërë fotografinë e? A, keni fotografuar. Bashkë me t'im vla, fotografuem në të njëtin këndë, që t'a shifë mirë ndryshimin. T'a shifëshim, si që kishte para i foton në 30-ën, t'a shifëshim dhe ne. Dhe me thënë drejtën, ka një punë kolosale në Tiranën e viteve 1930, 1920, të shërindërtuar çdo gjë nga zero. Kanë hapur rrugën, kanë filluar të hapen që herët. Pa rrugët modernizimi i Tiranës gëllon pikërish në këtë 10 vjeçar, 1930-1920. Është një zhvillim fantastik me vilat bukra, qoftë edhe Tirana sociale, morë një zhvillim të pa e, por shumë interesant. Me që jemi këto vitet e para të vitet 20-30 shekullit të kaluar, më kujtojtë, kam lexuar një libër mbi një gazetare amerikane që erdhi jetonte në Shqipëri ato vite, Rose Wilder Lane. Ajo erdhi në fakt përkohësisht, por vendosi të qëndronte përgjithmonë në Tiranë dhe do kishte qëndruar nëse nuk do të ishte smur mamaja, blodhi një shtëpi. Dhe ajo thoshte, përshkruante Tiranën e viteve 20, më gjepsëse, me shtëpi të bukura dhe me oborre plot me lule dhe vijat e ujit që kalonin në për Tiranë. Tani unë dua të flasim pak për Tiranën e atyre kove, po jo në aspektin urbanistik, pra jo si imazh, në aspektin njerëzor, sepse kjo autore i referohet er pasere edhe elementit njerëzor të Tiranës, pra një lloj mikpritje, një lloj dashje, ti ndihesh mirë, edhe thuaj që vin sot në Tiranë. Këtë gjë thonë, ndjehen mirë për nga mënyra se si priten, se si kontaktojnë. Unë pa të fatin të jetoja Tiranën ende të pandryshuar, sepse unë kam lindur 76-ën dhe fëmirin time kam kaluar në për ato rrugica. Sigurisht që ishtë në rrugica? Unë jam rritur të pazari rrion. Aty vazhdoj t'jem e komë. Dhe ato rrugica ishin të pandryshuara, të pak tonë, me sa kujtojnë, te këtuk, u ndërtua ndo një palat peskaq, po te këtuk, jo në mas. Nga sheshe ku janë familjet e kërqikve, dhe deri në fund të gjatësimet, ishin 3-4 palate. Ka përshtypjen që ende sot është një zonë me jëdhaj shumë ndërtimet. Po, e vërtet është kjo. Sidomos në anën e majtë, kur ngjitemi për në rrugën e gjatësimit, nuk ka shumë ndërtime. Sepse ka dhe plan për zjerim rrugë, me se duket, nuk e në hyrë për ti si bje mirë lapsi. Por, e mbaj mund ato rrugice dhe kam pas një karakteristikë. Gjithë për shpijat kam pas mur të përbashkët. Pra, muri shpistime, muri në Halvaide, si thonim ne, ishe një grua kosovare që nuk ishe fmi, unë kaloja nga këto, kaloja të muri i Gjagjikollit, që ishte një tjetër korqar që kështë blerë për shpitona, dhe kaloja me tek muri, ishin të gjitha shpia. Një muri përbashkët të dy familjeve. Pastaj bachet, ishe një gjëja më fenomenale, ishe mbush me fruta, me pjeshk, me hurme, kumbla, rush, jo carat. Unë jetën time, carat për e rëpar, kam parë Roskovec. Vërtet? Nuk e di pse, në lajgjën time nuk isha hasur carat në i herë. Lajgja ime fillon... Po hurma ama po, sepse në dimër Tirana bëhet portokalli. Nga hurma të bje në gjithë në vetën hurma. Hurma kishim në shpi, hurma, fiqë, rush, mana, shumë mana. Mbajmon kër isha e vogël, në nëzihëshim nga manat që në binin kokës edhe
kur futeshim te pedagogjike, sot e kësaj dite, kemi akoma menin e mes që e bën ato plot ato rrugën, e nxin. Mena kam parë shumë. Ka qenë interesante me Lula. Dhe Lula kryesore e Tiranës ka qenë Trëndafile. Bachet kam pasur Trëndafile Ermir Persian. Ajo fara persiane, nuk e di pse. Kam lexuar një studim që ka të bëjë ndoshta me një konkluzion, ishte arritur ndoshta lidhur bazuar në censusin e fundit, edhe thoshte që sigurisht që në Tiranë banorët më më madhe banor përqindje më të lartë kanë Tiranësit. Ndoshta jo Tiranësit den baba den, po Tiranësit ata të lindur këtu, që tashmë quhen Tiranës. Pastaj pas tyre vin direkt Dibranët dhe Kuksianët. Pastaj vinin me radhë Korçar, Beratas, Elbasanas, por ishin kryesisht Dibranët dhe Kuksianët ishin të fundit. Gjithmonë është folur për Tiranën si një derë hapur. Pra Tiranësit gjithmonë i kanë pritur, ata ndoshta s'kishin në dorë për të bërë asgjë kundër, por gjithsesi i kanë pritur si fqinj të mirë kanë bashkëpunuar. Do të flasim pak për këtë, për mas tipike tiranase. Unë jam fakt një gocë me bab Tiranës edhe me nën Tiranës. Okej, një martesë midis. Kështu që Tirana që prej fillesave të veta i hapi dyrën e Romunëve, vleve, që quajmë ne. Ato ishin thuajse bashkëtemelues të Tiranës, erdhën, morën tokat e veta, ndërtuan jetën e vet, u bën edhe bashkëdrejtues të qytetit. Nuk ka pasur xhelozira në atë Tiranën e hershme, se erdhi ky dhe mos na e bën pis vendin ose s'na e bën pis. E njëjta gjë ndodhi me Tiranën, të cilët sipas dokumenteve që ekzistojnë nuk u pranuan në Elbasan, erdhën të lodhur, të raskapitur, se ishin përzën nga trojet e tyre, ndërsa Tirana krijoi lagjen e vet, që quhet lagja e Tiranës. Nuk u pranuan në Elbasan. Jo, nuk u pranuan. Është fakt, pra është historikisht e njohur. Është fakt historik e njohur. Dhe u pritën në Tiranë, ato krijuan lagjen. Se gjithmonë kam menduar në fakt që ardhja në Tiranë nuk është për arsye mirëfilli, pra nuk niset se aty do na presin. Po Tirana është qendra në fund, është magnet, është gjithmonë qendra dhe sidomos kur bëkroi qytet. Është vendi ku të gjithë njerëzit drejtohen. Po në fakt paskësh pasur fakt që Elbasanësit nuk i kanë pritur, nuk u kanë hapur derën. Ato e kishin kollaj të ndalonin në Elbasan. Sepse nga gjithë ajo rrugë gjatë, ato i bien nga Korça këtej, nga Pogradecën fal këtej do i binin. Nga Elbasan. Por aty nuk janë mirë pritu. Këtu ju hapën dyër dhe u lidhin bashkëtesë e cila u pasua nga martesa, nga fmi që jemi gjusë për gjusë Tiranës, Dibranë. Dhe është një histori e gjatë dashurie, mes asnjëherë se kanë zhgënjuar njëri tjetëri. Duke qenë një fëmi gjusëm për gjusëm, që do thotë kultura dibrane përzihet me kulturën tiranësit, i parët, karakteristikat, ndoshta dhe gatimet. Do të flasim pak për këto. Pra, sipas jush, që keni jetuar në një familje të përzier, a dallohet një dibran nga një tiranës në mënyrën se si e ndërton jetën e përditshme? Po, patjetër se dallohet. Zot, e para punë si dalloj unë është steriliteti i dibranëve. Tysh të shpia me më tim, edhe tani që është 68 vjeç, vjen si era spital, farmaci, era klor, mbizotron ku do, në ka bërë gjithve me alergjitë, është ka një këshu tipar të veçan të pastërtisë të adibran. Janë më këshu instiktiv se sa tiranësit janë më rahat, nuk është se nxehen. Duan jetën, njerëz që duan jetën, duan të shijojnë jetën. Nuk është se nxehen për një herë, janë më të qetë. Nuk, dibranët janë më instiktiv, qoftë edhe nga mënyra se si sillen. Përgatimet pastaj, ato vinë të afërt, kanë përshtypjen se kanë marrë nga njëri tjetri. E vetme e gjë që na është futur në familjen tonë shtesë, që po ta hajmë, kur e hajmë atë i herë në
dhe ose dy herë në vit vdesim, është sheqerpare që bën mami. Që është dibrande kjo? Me gjalp, sheqer, me shumë gjalp. Që në Tiranë si përdojrë, e mytë me në të lynë. Ako me më kisë kjo shprej, që është fantastike. Ka një loj komunikimi me zdy, ka filluar që atërë dhe vazhdojnë ndërve primi. Për se cili e ka ruajtur identitetin e vetë? Êshtë një dashurie... Mami nuk është bërë Tiranë. Êshtë një histori dashurie Tiranës, Dibran, a ka histori të tjera dashurie të Tiranësve me të ardhër të tjera, apo vetëm midis këtyre ka funksionuar? Këshu lidhje kanë me gjithë Tiranësit. Sigurisht, po flasë për lidhje, se Dibranë dhe Tiranësit janë ndjeshëm të lidhur. Kjo është me forte, për edhe me Çamët ndodhje një të gjojë, që pati shumë artista mes Tiranësve dhe Çamëve, mes familjeve Tiranësit me të ndë Çamë. Po ka pasur me Elbasanën shumë, Shqipëria mesme. Tiranësit zakonisht dashurinë e kanë me Shqipërinë e mesme. Sepse aty është, i paka shumë një temperament. Aty ndjehen në lojën e vetë. Te parathënia e librit, çfarë ka qenë Tirana? Shkruani. Te libri imi parë, i tituluar Tirana Mahnia, isha unë një Tironëse që e do vëndin ku është rritë e lindë dhe ku ka rënjët e veta. Botimi është një guidë mes të shkuarës dhe të tashmes, një libër ku gjendet lehtësisht, dashuria për vendlinjen time dhe të parëve të mi, emocionet, dhe deri diku edhe një lloj qëndrimi, sepse unë vazhdoj të jem e mahnitur nga Tirana ime. Tani të gjitha mahnin e deri tanishme e të shkuarës e zhbuluam deri tani. Çfarë të mahnit në Tiranën e sotme? Era e tokës, kur e lak shiu. Nuk ka ndryshuar. Edhe pse Tirana ka ndryshuar. Po pse Tirana e ka ndryshuar këtë gjë nga durrë, si le të themi? Po nuk e di, unë e ndjej akoma atë. Më manit ajo. Më manisin njerëzit. Vazhdojnë të manisin. Ku shkojnë në përmbledhje me ose në përtakime, në përvjetore, në libra promovim. Më manit ajo qytetaria, ajo janë burra fjalë pak, gra fjalë pak. Nuk duan të bien sy, janë të tërhequr. Pëmenjen e kam plaut, edhe vazhdojt manitëm. Unë mendoj që ndoshtë atë një në këtë moment, jeni pak, po flisit pak emocionalisht, më shumë se sa më arsye, për të të them duke mos qënë Tiranëse, dhe të them i detaj që më ma gjepsë në Tiranë, dhe që është perëndimi, pra dajti në perëndimin e pranverës. Merë një ngjyrë, si Leila, shumë të bukur, gjithmonë në pranverë, dhe sa e rjam në atë moment duke u këthyër në shpi dhe kam dajtin për balë dhe është ka përënduar, më sjellë në mëndje fëmirin, pra është një gjithë nuk ndryshon kur. Ashtu si kurse era e jaseminëve për shëmbull në për rrugica. Një tjetër interesant, se duke me folur me ty edhe më kujtojnë në gjura, është edhe ajo e cejakja, në disa rrugitëse që kam betur rende të pëndryshuara, kam betur ca vënde. Ka disa vënde. Që gjenë, dy tre vënde. Dhe unë kaloj e në kasandej, për të rikëthyre pas në kohë. Edhe unë një kohësish, një sojës e ty. Kaloj e në kas për të ndjera të, duket vetja si kur hypi akoma në përmure, në përtjegla, për të kaluar në shpjansh. Më duket si kemi arritur në një pik të bisedës, që po të vazhdojmë, nuk do të ndalojmë ndohë, sepse filluan emocionet e nostalgjis tani. Duhet të mbylli me një përgjirë shumë të shkurtër lidhur me librin e radhës, pra të dokumentat që keni lënë më njanë, për të shkruar një libër tjetër, apo është sekret dhe nuk thuat që tani? Kam gjetur një temë shumë interesantë. Kam bledhur piketat kryesore dokumenteve, do më duhet i përkthej për të parë se çfarë ka brënda, për nuk do jetë më vrasje, as jakmarje, do jetë dashurje. Okej, shumë bukur tema. Do takojme në merasin e librit të radhës. Ishte kënaqësi, Rezi, faleminderit. Faleminderit shumë, Marta, kënaqësi që isha me ju sot. Dashur miq, faleminderit dhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Rezarta Delisulën, folëm për librin, historit që të rënditën Tiranën e viteve 1800 edhe për libra të tjerë. Bashkë dëshimi së rishë pas njave, deri atëherë, mërë pafshim.